Rruga e cila lidh hyrjen e Pogradecit me fshatin Lind tashmë ka një korsi vetëm për bicikleta. Kjo rrugë ka një gjatësi prej 18 kilometra, e cila ju ka ardhur në ndihmë jo vetëm të apasionuarve pas bicikletës, por edhe banorëve të fshatrave përreth, të cilët mund të ecin me siguri në korsinë e tyre. Më përpara, kjo rrugë ka qenë burim aksidentesh, jo vetëm për shkak të pakujdesisë së qytetarëve, por dhe mungesës së sinjalistikës. Kjo korsi do të vijojë të shtrihet edhe brenda në qytet deri në Tushemisht. Jemi shkëputur nga rrugë e makinës edhe na ndihmon në gjarë. E kemi shumë shumë mirë. Në... Kemi të lehtë, domethënë. Edhe distanca na shkurtuar. Por para kishte probleme se ishte edhe rruga shumë e ngushtë, domethënë dy kalime edhe gati s'kishte fare, ishte shumë problem ishte. Tani është më mirë, se ruhemi nga makinat nga të gjithë. Por para do të shkojë pas makinave. Është qytetarët e Pogradecit ose ata të cilët fakti janë dhënë pas biçikletave kanë pas bërë kërkesa për një korsi biçikletas në nëmbërësit qytetit. Këtë vit mundëm që ne ta projektojmë dhe kemi filluar tashmë realizimin e saj. Është një korsi biçikletas që është duke ndërtuar brenda qytetit të Pogradecit, e cila nis nga hyrja tek Engelana dhe përfundon deri tek 1 maj. Në një moment të dytë, pasi presim dhe nisin e investimin në hyrje qytetit, ajo do të bashkohet bashkë me korsinë e biçikletave që vjen nga Lini deri në Pogradec, duke çuar të paktën në një gjatësi të saj deri në 20-22 kilometra totale nga Lini deri më pas tek 1 maj. Për momentin në qytet ne jemi duke vendosur ende tabelat dhe shenjat horizontale të identifikimit të kësaj korsi. Më pas do të bëhet ndalimi i parkimit të automjeteve, sepse ajo kalon në rrugën kryesore të qytetit dhe në shëtitore, ku fillimisht do të njoftohet mbyllja e saj dhe më pas me ndihmën edhe të policisë rrugore, por edhe të policisë bashkiake, do t'i orientojmë qytetarët që të mos të bëjnë parkimin e automjeteve në këtë korsi. Edhepse rruga është e re, te kjo korsi ka ende punë për të bërë, pasi kufizuesit janë të vendosura vetëm në njërën anë dhe ka pasur jo pak raste kur qytetarët janë dëmtuar, madje ka pasur edhe humbje jetë.